Dhuna ndaj femrave në Shqipëri duket se nuk ka të ndalur. Brenda pak ditësh tre gra janë masakruar ku dy prej tyre kanë humbur jetën si pasojë e plagëve të rënda. Rasti më i fundit ndodhi në qytetin e Fierit ku nëna në e dy fëmijëve, asi një krytha, është qelluar për vdekje disa herë me thik. Ajo ka qenë duke shkuar në banesën e saj kur persona ende të paidentifikuar e kanë qelluar katër herë me thik, duke i shkaktuar vdekje të mënjeshme. Burime zyrtare nga drejtoria e policisë së qarkut të Fierit bën me se ngjarja e, e rëndë ndodhi në fjerit, në lagjen kryengritja e Fierit, në hyrje të qytetit. Vrasja makabre e 29 vjeqares krytha ka alarmuar policin, e cila me njerë ka shkuar në vend gjari dhe ka një suretimet për identifikimin dhe vëndin në prangat autorve të krimit. Si pas policis lokale, po e në disa pista për zbardin e plotër e thanave të njarjes. Por si pas forcëve blu, vrasja e 29 vjeqares nuk ka si motiv grabitjen, pasi asaj nuk janë marrë parat apo ndoj një sen që ka pasur me vete. Me gjitha dhe dy pistat para praget e jetimit kanë dëbëjnë me akmarjen, pasi vëllaj viktimës shtetasim inicialet AK, Ka qenë dënuar më parë për prostitucion dhe drogë me 5 vjet burg dhe është pronari i një hoteli në rrugën e Vjetër Fier Lushnjë, ndërkohë që dyshimet kanë qenë edhe për një hakmarrje të mundshme nga ana e ish bashkëshortit. Më herët në qytetin e Korçës, një grua 7-vjeçënd është dënuar nga i shoqëri mesditën e së mërkurës. Ngjarja e rëndë është ndodhur në lagjën numer në 9 në të qytetit i Ulqindor, ku Olsi Iliazi ka dhunuar gruan e tij 6-muajshe dhe 7 zënë, Rudina Iliazi, pas një shërre me këtë të fundit. Mëngjer gruaja është dërguar në spitalin e Korçës dhe sipas mjekëve gjendja shëndetësore e saj dhe foshnjës është jashtë rrezikut për jetën. Litgo policia ka bërë të mundur edhe arrestimin e Olsi Iliazit, i cili tashmë akuzohet për plagosjen e bashkortsës së tij.